Përshëndetje të nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Në Shqipëri sot u shënua viktima 25 nga Covid-19, një 90 vjeçar nga fieri i intubuar prej 11 ditësh, i cili vuante dhe nga sëmundje të tjera humbi jetën, ndërsa në 24 orët e fundit kemi 19 raste të reja, ndërsa harta zgjerohet në Tiranë dhe Kukës. Ndërkohë një grup gjenetistësh janë duke studiuar se cila formë e Covidit ka hyrë në Shqipëri dhe a ka pësuar mutacion. Gjenetisti Ilia Mikerezi thot në një intervistë për Top Channel se po arrihet drejt fundit të studimit. Ndërkohë qytetarët vjojnë që të shtyhen karantinën. Në 24 orët e fundit janë gjobitur 629 persona, ndërsa në ndihmë policisti ka ardhur edhe droni. Të moshuarit vjojnë që të dalin nga shtëpia, por policia nuk ka aplikuar gjoba për këtë kategori. Pasonët presin që qeveria të zbardhë vendimet për paketën e zgjeruar të ndihmës, por përfaqësuesit e këtij biznesi propozojnë që punëtorët të paktën të paguhen për 9 javë, ndërsa kërkojnë edhe uljen e çmimit të energjisë elektrike. Në Shqipëri për fat të keq sot u shënua viktima e 25 nga Covid-19, një 90 vjeçar nga fieri i intubuar prej 11 ditësh, i cili vuante dhe nga sëmundje të tjera humbi jetën. Ndërkohë në 24 orët e fundit kemi 19 raste të reja dhe harta u zgjeruan në Tiranë dhe Kukës. Ndjekim bashk Alma Demiraj. 19 raste të reja janë regjistruar me Covid-19 pozitiv gjatë 24 orëve të fundit, duke e çuar në total numrin e të infektuarve në 494, por pothuajse më shumë se gjysma është tashmë e shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 3 pacientë të tjerë, duke e çuar numrin total të shëruarve në 251. Por nëse ecim me këto shifra, mjekët e konsiderojnë një situatë të qëndrueshme, pasi është lehtësisht e menaxhueshme. 11 raste janë evidentuar në Tiranë, 1 rast në Krujë, 1 rast në Korçë, 1 në Elbasan dhe 5 në Kukës, për të cilëve njëri ka qenë personel shëndetësor. Deri në këto momente, në Shqipëri, që nga dyshimi për fillimin e epidemisë, janë testuar gjithsej 4.558 persona të dyshuar për të sëmundje. Mëngjesin e sotëm, në spitalin infektiv ka ndruar jetë një pacient 90 vjeçar, i cili përveç sëmundjes Covid-19 vuante edhe nga diabeti, nga astma bronkiale, nga hipertensioni arterial dhe prej 11 ditësh ndodhej i intubuar në shërbimin intensiv të spitalit infektiv. Në të 2 spitalet Covid janë duke marrë trajtim mjekësor 48 pacient, 39 janë në shërbimin infektiv dhe vetëm 5 në terapi intensive, nuk ka asnjë të intubuar, ndërkohë në spitalin Covid-2 janë duke marrë trajtim mjekësor 9 pacient, 7 prej tyre janë në terapi intensive dhe 4 me frymarrje të drejtuar. Një grup gjenetistësh janë duke studiuar se cila formë e Covidit ka hyrë në Shqipëri dhe a ka pësuar mutacion. Gjenetisti Ilia Mikerezi i tha gazetares son Alma Demiraj se po arrihet drejt fundit të studimit. Zoti Mikerezi, nga informacionet që na vijnë, janë parë 2 forma të Covid-19-s, një formë më agresive pra me vdekshmëri më të lartë dhe një formë më e lehtë. Një grup gjenetistësh në Shqipëri ka nisur të bëjë një studim, një prej tyre jeni dhe ju. Çfarë po shikoni? Atëherë, në të vërtetë janë këto forma, njëra formë më agresive, tjetra më pak agresive, të cilat në të vërtetë kanë rezultuar gjatë studimeve të kryera në Kinë gjatë kohës së epidemisë në Kinë. Në të vërtetë dhe vendi jonë është prekur nga forma të tilla. Ne një grup pranë Akademisë së Shkencave mendojmë që të kryem edhe këtu në Shqipëri ndonjë nga këto studime. Zoti Mikerezi, në çfarë faze të studimit jemi në këto momente që flasim? Studimi mund të bëhet në 2 nivele. Mund të realizohet sekuencimi i plot, gjë që për ne për momentin nuk është e mundur, por gjithsesi është menduar që të fillohet me sekuencime të pjesëve ose të gjeneve të veçantë, të cilët në një farë mënyrë do na japin edhe një idenë çik më të qartë se çfarë forme mund të ketë në
virusin i cili ka prekur vendin tonë. Si kryet ky studim? A kemi ne laborator të mirëfillt për ta kryer këtë studim? Laborator të mirëfillt për momentin ne nuk kemi. Mjetet që kemi të paktën për momentin në disponim, ne të mund të bëjmë atë pak e cila mund të bëhet. Dhe pastaj të vazhdojmë me ngritjen e strukturave më të specializuara që jo vetëm të merren me studime thjesht një virusi të këtij apo një virusi tjetër. Nëse do të hynim pak në çështje teknike, si merren genet e virusit pra? Ju analizoni genet e tij në persona të prekur, si realizohet ky studim? Ky është një virus me ARN dhe që ka një gjenom jo fort të madhe. Pra koronaviruset kanë përmasa që shkojnë nga 26-28 deri në 30 kilobaz. Ky është rreth 29 kilobaz, mund të merret materiali gjenetik dhe pastaj i protokollet janë pak a shumë të përcaktuara se si do të bëhen hapat e mëtejshëm të analizës. A mund ju dhe të përcaktoni nëse COVID-19 mund të ketë pësuar mutacione kur ka mbritur në vendin tonë? Ne nuk shquajmë një vend as me numër të lartë të prekurish dhe po kështu dhe vdekshmëria. Mutacionet që të paktën janë identifikuar deri tani nuk tregojnë ose nuk janë të tilla që të tregojnë rritjen apo ndryshimin e shkallës së agresivitetit. Vaksina që do të përgatitet nuk do të jetë vështirë për të ruajtur për kohë gjatë, meqenëse se nuk është kaq nuk muton me kaq shpejtësi të lartë. Ku do na çojë? Kur do ta kemi gati këtë studim të përfunduar? Dhe mendojmë që shumë shpejt mund të fillojmë edhe me kryerjen e provave dhe analizave të para. Qytetarët vjojnë që të thyejnë karantinën. Në 24 orët e fundit janë gjobitur 629 persona, ndërsa në ndihmë policisë i ka ardhur edhe droni. Ndërkohë të moshuarit vjojnë që të dalin nga shtëpia, por policia nuk ka aplikuar gjoba për këtë kategori. Ndjekim Andi Borën. Karantina vijon të thyet. Me zgjatjen e fashës së orarit, ndëshkimet janë më të mëdha në numër, krahasuar me ditët apo me javët e kaluara. Në vetëm 24 orët e fundit janë gjobitur 629 qytetarë, qoftë në këmbë apo me biçikletë. Nga këta, 80 janë kapur në shkelje nëpërmjet përdorimit të dronëve. Kryesisht moshat që gjobiten pasi kanë thyer orarin e liridaljes janë nga 20 deri në 50 vjeç, ndërsa për pensionistët, policia ka zgjedhur të mos aplikojë gjoba dhe ndëshkime, por t'i këshillojë ata për të kthyer në shtëpi. Grup mosha e tretë, pra pensionistët, janë kategoria e cila çdo ditë thyejnë karantinën. Një pjesë e tyre detyrohen të dalin për të bërë pazara apo për të shkuar në farmaci, ndërsa një pjesë tjetër dalin për faktin se janë mërzitur duke qëndruar në shtëpi. Kam dalë me blejtu gjana tash u lodha, se jam 80 vjeçë. Çoj me blej njënin tjetrin, pas një gjatë që do ham për ditë. E dini që nuk lejohet të dilni nga shtëpia? Po cigare hiq shtëpiu. Po nuk do të dilni fare, kjo është ideja. Nuk keni dikë që t'ja u marrë cigaret? Falë unë fëmijës, dy goca që kam njëna në Francë, njëna kja asje, kushe të marrë bukë e gjo. Më dalë që unë jam e smunë, da më bënjë lobezja të vogël, u bëm dërë shpi, u paralizu më keq. Po mirë, nuk e dikë që të të bëj pazaret, apo dole vezjo dhe të dilje vetë? S'kisha, unë ja këtu e kam unë shpinë, e mora këtu e ika të vëpsha. Ja, nuk dalë me unë. S'kam një shpil dhe shkajmë farmaci ma ilaqëm. Nuk ka dikush që t'ja u blinë? Ja, s'kam asë njëri. Po i këshpi, se mora ashtu ilaqët të dhe, ke farmaci. Po s'ka dikush që t'ja u marri? Po s'kam njëri për 28 emigrantët e vendosur në karantinë Dropull për 2 javët në vijim, në ditët e para u ankuan për ushqimin, pasi 2 hotelet nuk e ofronin. Në këtë situatë, një grua u ofruar që të gatuaj për ta. Ndjekim Kristina Fidin.
Bashkinë e Dropullit shumë pranë pikës kufitare të Kakavijes janë duke kaluar karantinën 14 ditore 28 emigrant, të cilët u paraqitën në pikalimin kufitar për të shkuar në shtëpitë e tyre, por pas rregullit të karantinimit nëpër hotele, ata kanë ngelur në 2 hotele të kësaj zone. Ditët e para, sigurimi i shërbimeve për ta rezultoi shumë i vështirë, çka e konfirmon edhe kryetari i Bashkisë së Dropullit Dimitër Toli. Në këto ditë të vështira të gjithë duhet të ndihmojmë me mundësit që kemi edhe ne si bashki edhe bashkitë e tjera. Bashkia e Dropullit ka komunikuar me një lokal që gatuan për të ushqyer ata njerëz që janë aty, edhe me 2 hotelet që janë në Kakavi. Besoj që situata është normalizuar. Valentina është një nga zonjat që filloi të gatuaj për 28 emigrantët që janë të karantinuar në Kakavije. Ajo do të na japi më shumë detaje se si në fakt e ka pritur këtë ofertë edhe çfarë po ndodh me gatimin ditor për ta. U vum mëngjesin vezë, djath, qumësht, reçel, dreka tani mund ta shikoni po përgatitet është gati tavë me pul me kryesaraqi, sallat. Darkën do t'ju bëjmë supë se kishin kërkuar çunat supë, se u çojmë pilaf, u çojmë kos, ta kalojmë të gjithë bashkë duke ndihmuar njëri tjetrin. Unë jam gati, por vete nuk kam thonë jo, nuk shërbej dhe ditët e para bilesun shërbeva edhe nga xhepi im u çova njerëzve, sepse më dhimbsen. Jemi njerëz, kemi fëmijë tanë në rrugëve. Është qetësim ajo pjesa e pagesës? Atë e di bashkia që na urdhroi, e di shteti se si do t'i bëjnë. 52 qytetar po e kalojnë karantinën në hotele të ndryshme në të gjithë qarku. Për shumicën e tyre, kjo periudhë karantine do të kushtojë nga 35.000 lekë deri në 40.000 lekë në varësi edhe të hotelit ku ata janë duke u karantinuar. Sot mblodh sërish Këshilli i Sigurisë Kombëtare, ku në mbledhjen online ishte edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Por çfarë është diskutuar atje? Detajet na e sjell Muhamet Veliu. Muhamet, mirëmbrëma. Çfarë ke mundur të mësosh nga mbledhja, pasi ende nuk ka asnjë njoftim zyrtar? Në fakt, Monika, mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare vijon ende, ka nisur që prej orës 16, do duket se kozjatja do të jetë e njëjtë si dhe në mbledhjen e 4 javëve më parë. Për hir të vërtetës, ka rrjedhur shumë pak informacion se çfarë është diskutuar, megjithatë kemi arritur mësojmë se presidenti i Republikës Ilir Meta ka kërkuar në mbledhjen e Këshillit të di më shumë detaje se cila do të jetë strategjia e qeverisë për në ditët në vazhdim. Po ashtu mësohet se kreu i shtetit është shprehur i shqetësuar për sa i përket akteve normative të cilat janë e drejtë ekskluzive e qeverisë, e më konkretisht për aktin normativ që ka të bëjë me qiradhënësit dhe qiramarrësit. Ndërsa kreu i Partisë Demokratike i ftuar në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, pasi në mbledhjet e zakonshme ai nuk është pjesë e këtij këshilli, edhe një herë tjetër ka ngulmuar në aspektet ekonomike në ato çështje të cilat opozita tashmë i ka bërë publike. Ndërkohë, Monika, pritet që në orët në vazhdim presidenca të publikojë konkluzionet e kësaj mbledhje të dytë, e cila i është dedikuar ekskluzivisht situatës në vendin tonë me COVID-19. Ndërkohë, Muhamet, kryeministri Edi Rama sot foli sërish për riadhesimin e shqiptarëve, apo jo? Po, Monika, është një çështje komplekse, krahas shumë çështjeve komplekse me të cilat qeveria është duke u marrë gjatë kësaj situate. Kryeministri përmes një postimi në Facebook fillimisht ka sjell shembullin e Singaporit për këtë çështje, kur thotë se Singapori u mbajt si shembull fantastik i kontrollit të situatës me COVID-19, por gjërat u përkeqësuan kur u lejua riadhesimi i më pak se 500 studentëve të cilëve ju kërkua të vetë karantinoheshin në familje, por pa futur në karantinë të gjithë familjen. Ne, thot kryeministri, do të rihapim rrugën e riadhesimit, siç e kemi bërë publike, dhe nuk do të tërhiqemi nga kushti i karantinimit të detyruar në hotele.
Kryeministri Edi Rama ka theksuar se kjo rrugë është e vetmja dhe s'ka një rrugë tjetër për të mbrojtur popullin dhe vendin ton nga një valë e reinfektimi. Dhe në fund, Monika, kryeministri i drejtohet të gjitha atyre që kanë mbetur jashtë territorit të Shqipërisë se duhet të bëjnë durim derisa të shohin konkretisht paketën e riadhesimit. Kryeministri siguron ata që paketa do të jetë shumë e arsyeshme për ta dhe qeveria do të bëjë gjithçka mundet dhe kostoja financiare e riadhesimit do të jetë optimale brenda kushteve ku po jetojmë e po veprojmë të gjithë. Monika? Mirë, Muhamet dhe Liun falenderoj për shpjegimin e këtyre dy çështjeve që u diskutuan sot në Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Pasonët presin që qeveria të zbardhë vendimet për paketën e zgjeruar të ndihmës, por përfaqësuesit e këtij biznesi propozojnë që punëtorët të paktën të paguhen për 9 javë, ndërsa kërkojnë edhe uljen e çmimit të energjisë elektrike. Ndjekim me Elda Mengën. Fasonerit janë biznesi më i kërcënuar nga pandemia e COVID-19. Mira vende pune janë mbyllur për shkak të pamundësisë për të eksportuar. Duhet të them që nuk jemi në shëndet mirë. Po thuj se deri tash kemi arrit gati 67% njerëzve të jenë shtëpi, për arsye se nuk kemi lëndën e parë. Deri tash jemi munduar të marrim njerëzit në punë sepse mundoheshim atë lëndë parë dhe ulëm dhe ritmet që njerëzit vazhdoshin punën. Për japi shembull nëse ne do prodhoshim 100 panë ditë, e bëjmë që të ulçim rritin të bëheshim 60 panë ose 70 panë ditë, që të shtyhej sa më shumë ditët që punëtorët rrishin në punë. Aktualisht punëtorët që janë në shtëpi nuk do paguhen. Të përjashtuar nga paketa e parë e ndihmës, në paketën e dytë ekonomike, fasonerit janë përfshirë, por sipërmarrësit e shohin me skepticizëm, përsa kohë aktet në ligjore nuk janë bërë ende publike. Duhet të jepet më thelbësore kjo asistenca e punëtorëve. Do të thotë që duhet të jepet aktet në ligjore, për sa kohë do ta japin këtë gjë, dhe një gjë tjetër që është në favor tonë, domethënë që qeveria ka marrë fondi 150 milionë euro që do jetë me interesa zero për likuiditetet për të vazhduar aktivitetin, por jo për rrogat. Kjo ishte një gjë shumë e mirë, po atë që do thoshe një gjë tjetër, duhet me pa dhe që në bursë është ulë shumë çmimi i energjisë elektrike, parashikoj edhe në një gjë për kohën e pandemisë që të ulet dhe çmimi i energjisë elektrike, sidomos për biznesin prodhues, sepse biznesi prodhues konsumon shumë energji elektrike. Tri ministra, Denaj, Shalci dhe Ahmetaj, kanë mbi tryezë kërkesat e shoqatës së Bashkimit të Prodhuesve Shqiptar, të cilët presin ende një përgjigje. I kemi shkruajtur një letër të 3 ministrave, ku kemi propozuar që të paktën punëtorët të paguhen të paktën 9 javë. Jo, deri tash nuk kemi asnjë përgjigje zyrtare. Bizneset e vogla janë në vështirësi në këto ditë të karantinës. Juli Ristani sjell historinë e 2 tregtarëve të medresesë që vijojnë të paguajnë taksat edhe pse aktivitetin e kanë mbyllur. Ne ndodhemi tek tregu i madh industrial tek medreseja, siç njihet në gjuhën e përditshme. Në këtë zonë vetëm operojnë mbi 1000 biznese të vogla, të cilat i kanë mbyllur qepenat duke filluar që nga 12 marsi i 2020-s. Spartak Kovaçi është një tregtar i cili tregton prej gati 30 vjetësh metrazhe në tregun industrial. Sot ai po pret përpara bankës për të paguar sigurimet shoqërore, tatimin në burim dhe rojen e tregut. A keni punonjës të tjerë ju? Jo, jeni ju vetëm. Pagesën e morët? Nuk kanë ardhur akoma lekët tona. Do i marrim ato, por nuk është se kemi ne ndihmë, kështu se çfarë me ato 400.000 lekë. Sa para merrni ju? 400.000 lekë vjetra. Për sa kohë do t'i paguani sigurimet shoqërore dhe tatimin? Unë paguaj muaj për muaj, çdo muaj. Muaj po paguan tani. Unë tash po paguaj muaj në mars. Pra megjithëse ishte i mbyllur, këto do t'i paguash? Po të gjitha. Edhe qeran, edhe rojen, edhe të gjitha do paguhen. Po qeraja sikur u tha do të shtyhet? Po do ta shtysh, po do ta paguash. Nuk është se do ta fali, nuk do ta paguash, do ta paguash maksimumi është lekë që të dalë pa nga unë. Sot do ta paguaj domethënë sigurimet shoqërore, që afërsisht që 160.000 lekë. Po qeraja? Qeraja është 447.000 lekë. Po roja? 30.000 lekë vjetra. Nuk humbje tuaja zotri, sa llogariten? Unë kam shpenzimin, më shkon 730.000 lekë në muaj të vjetra. Me këto pagesa. Shpenzime për çfarë? Qera dyqani, roje, këto të gjitha 730.000 lekë vjetra. 2 muaj llogaritë vetë shka afërsisht 1,5 milion. Me 400.000 lekë që të japë, unë 1.100.000 brenda. Ku punoni? Shumë ty vjen të sjell pantalloni, bluzë, çake. Prova qepës. E plotësova për paketën, për marr 260 që nuk më është aprovuar. Thonë nuk janë paketën e dytë. Paketën e dytë është 40.000 lekë ose 400.000 lekë për 3 muaj sa do zgjasë kjo. Ju jeni sigurt që jeni klasifikuar tek kjo lloj pagese? Sakta se di, unë pres. Interesohem bank, po doli emri do ta marr, po s'doli se di.
400.000 lekë çfarë do të thonë? Ato s'dalin as për të mbyllur qiran, as për sigurime. Sa do paguash sot? Sot do paguaj tatimet e bashkisë, pastrimi dhe taksa arsimi, sigurimet shoqërore, sot do paguaj 150.000 lekë. Paguaj se ato nuk është se falen, ato do avancojnë, do mbën shumë për 2-3 muaj, ose 4 muaj. Kështu që më mirë paguaj tani, dyqanin me kam me qira. Sa është qiraja? Unë kam 120. Po më vonë ta kërkoj se s'bën edhe se dhe unë duhet t'ja jap se dhe ai me atë ushqet. Tregtarët ambulant të Fierit kërkojnë në pagën e luftës, pasi ata nuk kanë përfituar as nga paketa e parë e ndihmës dhe as nga kjo e fundit. Rreth 120 tregtarë ambulant që ushtrojnë aktivitetin në mjediset e një qendre tregtare në Fier janë grumbulluar përpara drejtorisë rajonale të tatimeve për të kërkuar pagën e luftës. Pas publikimit nga qeveria të paketave financiare, këta tregtarë thonë se nuk përfshihen, edhe pse nuk mund të ushtrojnë aktivitetin e tyre. Ata nuk punojnë që prej datës 10 mars. Kemi që në datën 10 mars që nuk punojmë, me urdhër të ministrisë, kemi ardhur të drejtën tonë, duam dhe ne të përfitojmë nga paga e luftës. Tatimorët e Fierit e dinë shumë mirë që në atë treg nuk tregtohet, që është mbyllur prej datës 10, që nuk funksionon, edhe na kthejnë përgjigjen jo. Nuk na japin një zgjidhje, të gjithëve si tregtar që ta fitojmë dhe neve këtë të drejtë. Si që japim ne shtetit, na japi dhe shteti neve. Se jemi taksa pagues të rregullt. Kur shteti mbahet me taksat tona, edhe neve nuk na përgjigjet në një situatë të vështirë si kjo që jemi tani. Tregtarët janë të pajisur me numër nipti dhe janë pagues të rregullt të detyrimeve ndaj shtetit. Edhe pas takimit me drejtues të tatimeve, ata nuk kanë marrë një përgjigje konkrete. Te tatimet na kthyen një përgjigje që jeni të lirë të punoni. Ku do punojmë ne ndërsa tregu jon u mbyll? Jemi të grupuar, prandaj nuk na lejohet që të tregtojmë. Kemi kaq vite që ne paguajmë siguracione, paguajmë tatime. Përse drejtoria e përgjithshme tatimore ne nuk na mbron si klientët e saj, por na lënë në rrugë? Jemi 140 tregtarë, një radhë parë që punojmë tregtar ambulant me numër nipti, me sigurimet paguara dhe me taksën e bashkisë të paguar, që ne na kanë lënë rrugë madhe, nuk na kanë lënë të përfitojmë në fashën e parë. Jo, se na erdhi përgjigja që ne duhet të dalim aktiviteti juaj është i lejuar. Në një kohë kur ne jemi të mbyllur brenda, jemi jo pa bukë, po mund të them se pa bukë ne shqyrgëzot jemi shqiptarë dhe marrim huat e njëri tjetrit, po jemi në një gjendje ekonomike të rrënuar. Ne jemi vetëm me këto të ardhura mbajmë veten. Situata e koronavirusit ka dëmtuar edhe peshkimin. Kristiana Pema ishte në Shëngjin, e ndjekim. Covid-19 ka sjell dëme të shumta edhe në sektorin e peshkimit. Unë ndodhem aktualisht në molin e peshkatarëve të Shëngjinit, ku siç duket nga pamjet, të gjitha anijet dhe të gjitha varkat janë të ankoruara. Janë të pakët peshkatare që këta ditë kanë dalë në det, pasi nuk kanë se ku të shesin prodhimet e tyre. Si në të gjithë vendin, edhe në Shëngjin, të gjitha restorantet janë të mbyllura. Zamir Ulaj është marrë gjatë gjithë kohës me peshkimin. Ai tregon se në këtë periudhë po përballet me shumë vështirësi, se koronavirusi ka paralizuar çdo gjë. Sa ka ndikuar situata e koronavirusit në sektorin e peshkimit? Po ka ndiku shumë, sepse taksat janë të larta. Peshkimi është drejt pos vuni dorë shteti, qeveria, kushdo që tjetë jena drejt falimentit. Bajmë nafta nuk del, duhet me dal me punu, po nuk ka ma, nuk ku ta qash. Myllën e restorantet, myllën ata në gjanat, jena mytën, deri në fyt. Në të njëjtën situatë është edhe Nikol Doda. Me peshkimin, ai mban familjen e tij, ndaj kërkon që dhe shteti të kthej syt nga ky sektor. Ku s'del kush ndet me? Ku ka me dal ndet? Sa vështirë është për ju kjo? Po sa dush me vështirë, taksat shteti janë normal e pun, sa dhe shteti me taksa janë. Po ne herën nuk dim ku me çu mjetet e herën. Si keni mundur që të përballoni? Që me përballojmë? Me borxh me leti. Bën çfarë don. Me shtetin e me smunit nuk esat. Situata keq boll. Keni dalë në det këta ditë? Për zotin, i herë po, i herë jo. Ndonë se peshkimi nuk hyn tek aktivitetet e ndaluara gjatë krizës së koronavirusit, peshkatarët, për më shumë se një muaj, i kanë të ankoruara varka dhe anijet e tyre në portin e Shëngjinit, të goditura nga kriza për shkak të mbylljes së lokaleve dhe dyqaneve të peshkut. Peshkatarët e Shëngjinit janë të shqetësuar
për mbijetesen, pasi janë të shumta familjet që nuk kanë tjetër të ardhura përveç peshkimit. 73% e bizneseve të anketuara në Shqipëri thonë se situata e Covid-19 do të ketë një ndikim shumë negativ në aktivitetin e tyre. Rreth 50% e tyre thonë se kanë mbyllur totalisht biznesin, ndërsa 37% thonë se efektet e koronavirusit do të zgjasin deri në një vit. Detajet i sjell Muhamet Veliu. Këshilli i Investimeve në Shqipëri është një organizëm këshillues ku ulet Ministri i Ekonomisë dhe Financave, bashkë me drejtuesit e shoqatave të bizneseve, ka prodhuar një anketë të titulluar Covid-19 mbi bizneset, ku vlerësohet impakti pandemisë në biznesin shqiptar. Top Channel e ka siguruar këtë anketë nga ku 46% të anketuarve janë biznese me të ardhura vjetore mbi 14 milion lekë, ndërsa 82% të anketuarve janë nga sektori shërbimeve. Të pyetur si e vlerësonin ndikimin e Covid-19 në aktivitetin tuaj, të anketuarit kanë prodhuar këto të dhëna. 73% e të anketuarve janë shprehur se situata me Covid-19 do të ketë një ndikim shumë negativ në aktivitetin e tyre. 26% thonë se ndikimi do të jetë negativ dhe vetëm 1% beson se nuk do të ketë ndikim, ndërsa 69% e biznesit eksportues mendojnë se impakti do të jetë shumë negativ. Anketa përcjell të dhëna shqetësuese për sa i përket mbylljes së bizneseve. 49.9% e të anketuarve pohojnë se e kanë mbyllur totalisht biznesin, 42.5% pjesërisht dhe vetëm 7.6% nuk e kanë mbyllur ende. Nga bizneset e mbyllura, 90% i përket sektorit të shërbimeve. Këshilli i Investimeve në Shqipëri përmes kësaj ankete ka zbuluar këto të dhëna për sa i përket xhiros së bizneseve. 83% e bizneseve të anketuara presin ulje të ardhurave vjetore, më shumë se 20% dhe vetëm 2% e tyre mendojnë se Covid-19 nuk do ndikojë tek të ardhurat vjetore. Të anketuarit janë pyetur po ashtu edhe për masat që do të ndërmarrin për vijimin e bizneseve të tyre. 38% e bizneseve thonë se do të përdorin të ardhurat nga periudha e mëparshme, 31% duke ulur kostot, larguar punonjësit dhe ulje të prodhimit. 20% do të marrin kredi bankare. Sektori bujqësisë 43% mendon të përdor kredi bankare. Industria 40% mendon po ashtu për kredi bankare. Ndërtimi 53% dhe shërbime 40% do të ulin kostot. Një dhënë interesante në këtë anketë lidhet edhe me kozgjatjen e efekteve negative të Covid-19 në biznesin shqiptar. 37% e bizneseve të anketuara mendojnë se efektet e Covid-19 në aktivitetin e tyre do të zgjasin deri në një vit dhe vetëm 3% mendojnë se ato do të zgjasin më shumë se 2 vjet. Por si janë pritur nga biznesi, 2 paketat e ndihmës ekonomike vënë në dispozicion nga qeveria dhe impakti pozitiv që do të sjellin ato? 19% e të anketuarve mendojnë se këto masa do të ndikojnë pozitivisht në biznesin e vogël. 18% vlerësojnë ndihmën për të vetpunësuarit. 17% e shohin pozitivisht shtyrjen e afatit të kosteve të kredive. 14% vlerësojnë po ashtu garancinë sovrane për kompanitë që kanë vështirësi për të paguar pagat. Në Dardh këtë javë do duhet të kishte shumë turistë, siç është bërë traditë në prag të Pashkës ortodokse, por pandemia ka prekur edhe këtë fshat turistik edhe pse orët e fundit është mbuluar nga dëbora. Ndjekim Doriela Çule. Për gjatë viteve të fundit, në javën e Pashkës ortodokse, Dardhës i shtoheshin turistët, por këtë herë fshati turistik hesht. Çdo vit qindra turistë e vizitorë zgjidhnin Dardhën për të festuar, por pandemia ndryshoi atë që këtu ishte kthyer në një rutinë. Pranvera është ndryshe në Dardhë, ku pak centimetra borë shtojnë bukurinë, por peizazhin piktoresk nuk mund ta shijojë askush. Hotelet, shtëpit pritse e restorantet janë mbyllur të gjitha, ndërsa ata pak banor që jetojnë këtu nuk e kalojnë as pragun e shtëpisë. Kishte plot për Pashkë, po, të këta lokalet e institucionet fetare që janë të tëra. Tani nuk ka? Jo, s'ka. Ne e mbyllur më shtëpi të gjithë, njerëz rrugës që shkojnë nuk ka, të gjithë dyqanet janë mbyllur. Vinin tërë ata që kanë shtëpi nga Tirana, nga Durrës si vinin tash. S'ka njeri. Ne shikoni dhe vetë. Turistët vinin për Pashkë? Po, e turistët vinin. Po këtë vit? Këtë vit është dobët. Ne s'dalëm nga shtëpia fare, ja, më shprishur telefoni dhe do vete që ta rregulloj. Kjo borë pranvere do të ishte mundësi e mirë për të bërë ski, por si çdo gjë tjetër, edhe pista është e mbyllur. Pandemia e paralizoi edhe këtë destinacion turistik, duke bërë që të ketë më pak të ardhura për banorët e të punësuarit e 10 bizneseve turistike të fshatit.
Në Belgj, turizmi, një sektor ku janë investuar shumë para vitet e fundit, është dëmtuar nga situata e koronavirusit në vend. Ndjekim Bruna Kërçuk. Një nga sektorët të prekur më rënd për shkak të Covid-19 është pikërisht turizmi, por në zonën e Belgjit, ky dëmtim është shumë herë më i madh për shkak se turizmi këtu është në fazat fillestare të tij. Ndërkohë që bizneset ishin përgatitur dhe kishin investuar për të pritur më shumë turist këtë vit, çdo gjë u paralizua. Që nga 10 marsi kemi bërë mbylljen. U fol për në 3 prill që do hapësh, pastaj u shtyp prapë dhe jemi mbyll. A ju ka sjell dëme? Po patjetër sepse zona jonë sezoni tani e kishte nga marsi deri në qershor. Po veçanërisht ne jemi në zonën e Elbasanit, ne kishim ditën e verës përpara, kishim festat të tjera, ishin Pashkët, plus pasaj që këtë vit na favorizoi dhe shumë koha ku ishte shumë ngrohtë, një pranverë shumë e ngrohtë dhe padyshim njerëzit do të vërshonin në dëmre. Një nga qytetat më të bukura në Shqipëri, e cila sapo filloi të zhvillohet, po shkon drejt paralizimit total nëse llogarisim vështirësitë e hapave të parë. Zona e 82 liçeneve me pamjet fantastike dhe me mikpritjen tradicionale shpreson që kjo situatë të kalojë sa më shpejt dhe turistët të rikthehen. Ndër të tjera në këtë edicion lajmesh do të ndiqni, ditëlindjet janë të veçanta, por izolimi nga koronavirusi duket se po i bën edhe më. Prindrit e një voglushi që festonte ditëlindjen e parë arreduan shtëpinë sikur të prisnin mysafir, por ditëlindja e të miturit në karantinë kaloi me vetëm ata të 3 dhe një parull për miq që donin të kishin. Nuk jeni të ftuar. Bielorusia është në të paktat vende ku futbolli nuk është ndërprer, atje ndeshjet zhvillohen normalisht dhe me praninë e tifozëve në stadium. Elis Bakaj është protagonist në kampionatin bielorus, por së fundmi i është nështruar një operacioni në gjuhë që do ta mbajë atë jashtë fushave për një kohë të gjatë. Informacionit.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Informacionit.tv, të parët për shqiptarët. Universitetet private thonë se nuk ka patur probleme me studentët që i ndjekin leksionet nga shtëpia. Madje ato tregojnë edhe platformën e unifikuar që sipas tyre rezulton efektive. Ndjekim Kristi Gongon. 26 universitetet private në të gjithë Shqipërinë, ashtu sikurse edhe të gjitha institucionet arsimore, po vijojnë të ndjekin mësimin online në kushtet e shtëpisë për shkak të situatës prej Covid-19, ku shkollat me vendim të Ministrisë së Arsimit janë mbyllur. Top Channel ka treguar mënyrat e ndryshme të zhvillimit të mësimit nëpër shkolla, ku janë përdorur edhe rrjetet sociale si platformat WhatsApp apo edhe vetë Facebooku. Por sot do ju tregojmë një mënyrë të kontrolluar dhe të certifikuar si platforma Classroom. Të gjithë pedagogët dhe studentët kanë arritur që në datën 16 mars në fakt të komunikojnë me njëri tjetrin dhe të vazhdoj semestri i dytë i këtij viti akademik. A mund na i tregoni konkretisht procedurën se si funksionon? Po patjetër, tani po ju jap një shembull të platformës G Suite dhe se si akseson një student në një lëndë të caktuar. Dhe ja, kemi një email të pedagogut të lëndës, lënda është le të themi kontabilitet kosta dhe i drejtohet një grupi të caktuar që është grupi viti i 3 Finance Bank. Jemi futur këtu në një situatë seminari ku studentët dhe pedagogët komunikojnë me njëri tjetrin në lidhje me detyrat e kursit, në lidhje me provimet e ndërmjetme, me materialet, me çështje të ndryshme pyetësor. Pjesa e dytë për leksionet live është me Google Meeting. Ja ku kemi një ftesë nga pedagogu i lëndës, pra që ja adresohet studentit, klikon në linkun përkatës të dërguar nga pedagogu, sigurisht që bën join, dhe faktikisht duhet të na shfaqet pedagogu përshëndetje. Si ka qenë kjo eksperiencë për ju? Për pedagogët, mendoj që është shumë familjare. Ndërkohë që për studentët mund të them që java e parë ka qenë paksa e vështirë, derisa u familiarizuan, aksesi është fare i thjeshtë për cilin do.
Në përgjithësi duket se pedagogët e universiteteve private po ndjekin një mënyrë të njëjtë mësimdhënieje përmes një platforme të unifikuar. Ne kemi bërë një platformë institucionale, themi një Google Classroom dhe Meet Google, kur të gjithë studentët me akauntin e tyre në një orë të caktuar nga pedagogu hynë në klasën virtuale, njësoj sikur të jenë auditor, vetëm jo fizikisht, por virtualisht. Dhe komunikimet janë për të paktën mua më rezultojnë efektive. Kanë vështirësi? Sigurisht që kanë, Nga një fshat i Fierit na vjen tani historia e një vajze që mungon orët e mësimit online sepse ajo është rritur para kohe. Në moshën 16 vjeçari duhet të kujdeset për nënën e paralizuar dhe gjyshen e saj. Katerina Plaka, 16 vjeçarja nga fshati Topoi i Fierit, nxënëse në klasën e 11 në shkollën e mesme të përgjithshme Andon Profka, nuk merr pjesë në procesin mësimor virtual ashtu si të gjithë shokët dhe shoqet e saj. Shkak për këtë është gjendja e rëndë ekonomike në të cilën ndodhet familja e vajzës. 16 vjeçarja jeton me nënën e paralizuar dhe gjyshen, ndërsa të ardhurat ekonomike janë vetëm 10.000 lekë në muaj. Që për mbylljes së shkollës për shkak të pandemisë, ajo nuk komunikon me mësuesit dhe shokët e klasës për mësimet online, pasi nuk ka asnjë mundësi. Vazhdoni mësimet online. Ti je aktive në këto mësime? Jo, nuk jam. Për shkak të mundësive. Rrogës që kemi në shtëpi, të kushteve, nuk kam. Ti nuk ke një mjet komunikimi në kompjuter apo telefon për të komunikuar me shokët e mësuesit? Fare, ne s'kemi çfarë të ham, jo me të kemi telefon apo kompjuter. Të shikojnë ku po jetojmë, edhe të bëjnë çfarë të munden. Ema e Katerinës është e paralizuar dhe nuk mund ta ndihmojë të bijën. Ajo përfiton vetëm 2600 lekë në muaj ndihmë. Ne jemi shumë keq. Unë s'punoj dot se janë si se paralizuar, nuk punoj dot. Ne kam të stemuar kështu. Çfarë të ardhurash keni? 26.000 lekë kemi të tëra, s'kemi çfarë të bëjmë. Asnjëri s'punon. Ne jemi pa bukë, pa kështu. Ajo, që pa në shkollë, më shumë rri pa bukun. Jeta e së bijës ka qenë tejet e vështirë dhe përpara shfaqjes së koronavirusit. Vajza e vuan shumë vetë përjashtimin nga mësimet online. Sot ajo kujdeset për nënën dhe gjyshen e saj, si dhe për punët e vështira të familjes në fshat, në pritje të rifillimit të shkollës dhe përfundimit të pandemisë. Nga dje ka nisur kolaudimi i automjeteve dhe Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor ka hapur sportelet për disa shërbime, por qytetarët duhet të rezervojnë online dhe të respektojnë distancën. Ndërkohë për mos pagimin e taksës vjetore për mjetet ka kamat vonesë. Ndjeki Manila Hoxhën. Pasi është njoftuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit Transportit Rrugor për hapjen e sporteleve dhe marrjen e çdo shërbimi, Erioni ka mbërritur menjëherë në zyrat përkatëse për të marrë certifikatën e erësimit të xhamave. Pas pezullimit gati një muaj të shërbimeve nga kjo drejtori, në kuadër të marrjes së masave për të parandaluar infeksionin COVID-19, tashmë ofrojnë shërbimet sa i takon lejeve të drejtimit për rinovimin e tyre, rinovimin e lejeve të qarkullimit e po ashtu edhe mjaft shërbime të tjera. Por fillimisht kushti kryesor është rezervimi online. Duhet caktojnë datën, orën dhe zgjedhjen dhe bëhet aprovimi. Dërgojnë këtë dhe dërgojnë aprovimin vetë qytetarit, vetë aprovimin nga drejtoria jonë që thot orarin takimit. Ne kemi filluar me risimin e mjeteve, dyshim plotësie, rinovim leje dhe dyshim konstruktiv. Janë për flasë për drejtësimin e mjeteve. Gjithashtu është bërë dhe për rinovime e patentave. Për gjithë ato që ka skaduar patenta nga data 13 mars kur bë bllokimi i punës. Cili shërbim është pezulluar? Shpullohet vetëm testi i praktikës për kandidatët të marrë prova. Në vendin ton janë të regjistruara dhe aktive 619.000 automjete, ndërsa 20.000 të tjera janë të regjistruar përkohësisht. Në këtë kuptim, qytetarët, pavarësisht situatës së pandemisë, nuk e shpëtojnë pagimit të taksave vjetore. Në të kundërt, ata i nënshtrohen penalizimit. Kam pas situacionin të pas taksat që bëj kolektivi. Në rast ata nuk i paguajnë taksat, me çfarë penalitetesh përballen qytetarët më pas? Për taksa është vetëm për taksa vendosë vetëm kamat vonesa, që qytetarët këto i paguan kamat vonesa, kurse gjoba e kualitimit quhet për
fillon teknik prodhim 1000 lekë të reja nuk paguhet. Drejtoria e përgjithshme e shërbimit transportit rrugor ofron easy check për kompanitë që kërkojnë kontroll fizik dhe që posedojnë mbi 5 automjete përballë një tarife të caktuar. Haset në vështirësi për të qarkulluar nga shtëpia deri këtu në zyrat e drejtorisë shërbimit transportit? Kisha lejen e miratuar nga policia rrugore dhe vazhdova. Diaspora po ndihmon Kosovën në përballimin e situatës nga koronavirusi. Ndjekim Alberta Hashani. Mërgjimtari Hasan Abazi me familjare e shoqëria mbor bashk për mbledhjen e mbi 10.000 eurove, të cilat do t'i derdhin në fondin e hapur nga qeveria e Kosovës, që do të shfrytëzohen për tejkalimin e pandemisë. Lajmin e kam dëgjuar para, me thënë drejtën, para një 3 ditë, edhe mere na ka shku me një që me bo diçka me kontribuën këtë drejtë, edhe pram me shokë dhe me familjar, me shokë ngusha me farefes, kontaktun përmes Skype-it, edhe ram të akord që të animoj me qeverinë e Kosovës, shtetin e Kosovës, me një shumë modeste. Ajo është nga vushtria e në Gjermani jeton për më tepër se 30 vjetë, por meraku për adheu në mban çdo herë. Kam lindë në Kosovë dhe normal që male, kam qef me po, që po jetë vendi jam mirë, po kam qef me ka një pjesë e janë ato që me ndimu, masi keme mundësi. Përveç Abazit, Ministri i Financave Besnik Bislimi tregon se vetëm brenda 2 ditësh, diaspora ka transferuar para në vlerë të mbi 180.000 eurove, pjesa më e madhe nga Zvicra. Kemi shumicën e pagesave që kanë hyrë nga Zvicra, Norvegjia dhe Holanda. Po pjesë tjera ndoshta marrin kohë më shumë edhe vinë ende, për shembull nga Gjermania kemi më pak, po pagesa atje kemi më shumë. Po duhet kohë derisa të vinë, edhe ne mendojmë që për 2 ditë e para është një përgjigje jashtëzakonisht e fuqishme e diasporës për me dalë në vendin ndihmë. Bislimi thot se paratë e tyre do të shfrytëzohen në të gjithë sektorët ku paraqitet nevoja. Qeveria ka interes me luftu edhe ka vendosmëri çdo aspekt të damtimit nga pandemia. Edhe këtë interes e ndonë në diaspora. Do thot që në pak pesh kanë më shfrytëzu mjetet për mase 1.1 apo 1.9 apo 1.14. Me rëndësi që diaspora bëhet pjesë e implementimit të strategjisë qeverisë për me adresu pandemin. Fondi hapur nga qeveria do të jetë i hapur deri në përfundim të pandemisë dhe nuk ka kufizim të shumës së transferit. Alberta Hashani, Top Channel, Prishtinë. Autoritetet në Itali njoftuan për 578 viktima në 24 orët e fundit, ndërsa bie për të 4-ën ditë numri të infektuarve. Numri i viktimave në Itali u rrit me 578 të mërkurën, duke hetuar totalin në 21.645. Kështu u tha Agjencia e Mbrojtjes Civile në vend. 2667 raste të reja u raportuan për 24 orët e kaluara. Shifër kjo në rënje krahasuar me 2972 rastet e një dite më parë. Numri i rasteve të reja të raportuara është më i ulti që nga 13 marsi, ndërsa numri i personave që janë aktualisht në kujdes intensiv është 3079, 107 më pak se një ditë më parë. E ky numër shënon një rritje për të 12 ditë radhazi. Nga të infektuarit 38.092 persona janë shëruar. Risi nga Italia ndërkohë është fillimi i procedurës për testet sierologjike për mbi 150.000 italian, çka synon të mundësoj individualizimin e atyre që potencialisht kanë fituar tani imunitet. Në Gjermani, ku thuajse 3500 persona kanë humbur jetën, masat kufizuese janë shtyrë deri më 3 maj. Nga 4 maj ndërkohë është planifikuar të rihapen gradualisht shkollat, ndërkohë dyqanet me sipërfaqe deri në 800 m2 mund të rihapen duke filluar nga e hëna. Në anën tjetër, në Spanjë, numri i rasteve të konfirmuara të koronavirusit është rritur me rreth 5100 në 24 orë për të shkuar në 177.633, rritja më e madhe në një ditë të vetme e infektimeve në këto 5 ditët e fundit. Por në anën tjetër, numri i viktimave ka rënë ndjeshëm atje, me 523 viktima të reja të regjistruara.
Më shumë se 18.500 vetë kanë humbur jetën deri më tani në Spanjë si pasojë e koronavirusit. Shifrat e reja janë publikuar ndërkohë që kryeministri Pedro Sánchez tha para parlamentit se jeta nuk do të mund të kthehet në normalitet derisa një vaksinë të gjendet. Më herët këtë javë Spanja nisi të zbuste disa kufizime me prodhimin dhe ndërtimin mes sektorëve që u lejuan të rinisnin punën, por nën masa të repta sigurie. Në Britaninë e Madhe ndërkohë, numri i viktimave është rritur me 761 të mërkurën, duke e çuar totalin në 12.868. Britania e Madhe për të katërtën ditë me radhë shënon shifra poshtë numrit 800. Korrespondenti në Londër, Arben Manaj, është duke na pritur në një lidhje të drejtë nga Londra për një bisedë live. Arben, të përshëndes. A tregon kjo shifër se është arritur kështu piku i epidemisë në Britaninë e Madhe? Monika, sipas konferencës së shtypit të Downing Street, e cila mbaroi para gjysmore, këshilltari kryesor për çështjet e shëndetit tha se jemi afër pikut, por nuk besoj se kemi kaluar. Është 761, siç u thatë edhe ju, numri i viktimave sot. Mendohet që dita më vrastare këtu në Britaninë të Madhe, sipas një modelimi, mund të ketë qenë data 13 prill, pra përpara 2 ditësh, por duke qenë se Britania e Madhe nga mënyra se si i grumullon të dhënat nga institucionet ndryshme shëndetësore, kjo shifër nuk e reflekton atë datë. Mendohet që dita e nesërme, Monika, mund të jetë një ditë e cila do të ketë një rritje të madhe të numrit të viktimave këtu në Britaninë të Madhe dhe mbetet të shihet nëse do të jetë mbi 800 apo edhe mbi 1000, siç është thënë më herët. Duke nisur nga kjo që sapo e konfirmuat, ndërkohë nesër, Arben, Britania mendohet se do të njoftojë dhe vendimin për relaksimin e masave të karantinimit. Cili mendon se do të jetë vendimi që do të marrin autoritetet britanike pas asaj që sapo the? Monika, nesër bëhet mbledhja e Kobras, që është Komiteti i Emergjencave, dhe sipas ligjit në fuqi për emergjencën, nesër Britania e Madhe do duhet të bëjë vlerësimin nëse do të shtyjë më tej masat e distancimit social, të cilat janë në fuqi ose jo. Mendoj që është thjesht formalitet shtyrja atyre edhe për të paktën 3 javë, ndërkohë që problemi kryesor këtu në Britaninë e Madhe është ndikimi që kjo krizë ka në gjendjen ekonomike. Mendoj që Britania e Madhe në këtë 3 mujor do të pësojë një rënje prej 35%, çka përbën rënjen më të madhe ekonomike në 300 vitet e fundit, ku thjesht për shembull buxheti ose në fakt borxhi buxhetor publik këtu në Britaninë të Madhe mendohet kap shifrën e frikshme të 273 miliard sterlinave, dhe Britania e Madhe dihet që çdo ditë humbet nga koronavirusi 2.4 miliard sterlina në ditë. E kuptoj. Duket se ka dhe 2 lajme interesante nga 2 të moshuar britanik, cilët janë ato shkurtimisht? Një zonë 106 vjeçare ka mundur të dalë nga spitali pasi ishte infektuar me COVID-19, një lajm jashtëzakonisht interesant, ndërkohë që një lajm po tjetër mjaft interesant është që një veteran i luftës dytë botërore, një 100 vjeçar Tom Moore, i cili para 10 ditësh filloi një fushatë për të grumbulluar fonde për ndihmuar shërbimin shëndetësor, mjekët, infermierët, duke ecur rreth 100 herë përpara shtëpisë së tij me atë karrocën e vogël me rrota, duke shpresuar të grumbullonte 1.000 sterlina. Ai sot ka grumbulluar nga britanikët 8 milion sterlina, dhe është i njëjti veteran i cili para 10 ditësh në intervistë televizive u tha britanikëve: shikoni, në kohën e luftës dytë botërore, unë dhe shokët e mi do duhet të shkonim në front, luftonin për brezat që do vinin mbas. Unë i kërkoj juve që ju të rini në përshpira për të mbrojtur brezin dhe shokët e mi. Ka dhe ngjarje të bukura e të mira në këtë kohë pandemie, Arben. Unë të falenderoj për këtë lajme që solle në studio drejt për drejt nga Londra. Edhe sot në Greqi ishte një ditë e mirë, por autoritetet bëjnë thirrje për kujdes në ditët e Pashkës. Detajet në sjell tani Aleksandër Marku nga Selaniku. Përshëndetje Aleksandër, si qëndron e vërteta? Po, kemi 2 viktima sot në Greqi, madje një viktim humbi jetën para gjysmore, një grua 57 vjeç këtu në Selanik, e cila kishte edhe sëmundjen e diabetit. 103 gjithsej numri i viktimave, Monika, ndërsa numri të prekurve ishte vetëm 22 përsëri sot. Për të tretën ditë rresht mbahet thuajse në këto nivele, dhe numri në total i të prekurve në Greqi shkon në 2179. Gjithsej janë 72 pacientë në terapi intensive dhe janë kryer
ndërkohë mbi 50.700 teste. Megjithse shifrat janë pak a shumë pozitive sipas autoriteteve greke, këshillohet që të paktën në 2 ditët e Pashkës të ketë një kujdes të jashtëzakonshëm. Le të mos shkojmë tek të afërmit tanë, le të bëjmë Pashkën në shtëpi, është parulla e ditës, madje edhe ajo pjekja karakteristike e kecit apo e qingjit të bëhet në shtëpi dhe jo në furat e lagjeve, thon autoritetet. Gjithashtu, konsiderohet thuajse e sigurt ndalimi total i lëvizjes automjeteve për të paktën 2 ditët e Pashkës. Edhe dita më e madhe e zisë për ortodoksët, e premtja e zezë, të gjitha varrezat në Greqi do të jenë të mbyllura, pasi dihet sipas traditës, të gjithë grekët në këtë ditë shkojnë dhe ndezin një qiri për të dashurit e tyre që janë larguar nga jeta. Gjithashtu shkollat do të qëndrojnë të mbyllura deri në datën 10 maj. Greqia sot ka ndaluar ka ndaluar vazhdimin e fluturimeve deri në 15 maj me Italinë, me Gjermaninë, me Turqinë, me Britaninë e Madhe dhe me Holandën. Ndërkohë një lajm ekonomik i mirë konsiderohet lajmi se Greqia sot doli në tregjet financiare dhe emetoi bonde 7 vjeçare me vlerë prej 2 miliard eurosh dhe me një normë interesi tek 2%, por agjencia Moody's ka nënvlerësuar sot sigurinë e bankave greke, ndërkohë që para disa orësh edhe vetë ministri i financave, i cili para disa ditësh kishte thënë se recensioni në Greqi do të shkojë në masën 5%, sot ka pranuar se shifra mund të shkojë deri në masën 10%. Monika. Sa mirë që këto biseda live drejt për drejt, njëra nga Londra dhe njëra nga Selaniku, mbyllur me lajme të mira. Aleksandër Markun, falenderoj për këto informacione. Politikanët në shumë vende të botës heqin dorë ose përgjysmojnë pagat dhe këto para shkojnë në luftën me COVID-19. Pas kompanive dhe qytetarëve private dhe politikanët kanë zbritur në shesh për të ndihmuar vendet e tyre të përballojnë emergjencën e koronavirusit. Në Japoni, Zelandën e Re, Greqi dhe Bullgari, parlamentarë dhe ministra kanë vendosur të reduktojnë pagat e tyre, tërësisht ose pjesërisht, për të përdorur ato para në luftën kundër COVID-19-s. Në Japoni, përballë përpjekjeve të mbështetura nga të gjithë kundër pandemisë, parlamentarët vendosën të hiqnin dorë nga 20% e pagës së tyre për një vit. Në bazë të ligjit aktual, një përfaqësues i zgjedhur në një nga dy dhomat e legjislativit japonez merr një pagë prej pak më shumë se 11.000 eurosh. Ndërkohë, pas propozimit të Partisë Konservatore në pushtet dhe politikanët bullgar kanë vendosur të heqin dorë nga pagat e tyre e t'i kanalizojnë ato drejt sistemit shëndetësor kombëtar dhe bëhet fjalë për një total prej rreth 740.000 eurosh. Për 2 muajt e ardhshëm edhe parlamentarët grek të Demokracisë së Re do të heqin dorë nga gjysma e pagave të tyre. Jam i sigurt se edhe partitë e tjera do të bëjnë të njëjtën gjë, ka thënë kryeministri Kyriakos Mitsotakis. Bota jon politike duhet jetë në linjë të parë për sa i takon solidaritetit, tha ai. Reduktim në masën 20% edhe për ministrat neozelandez, por për 6 muaj, liderja laboriste Jacinda Ardern merr rreth $470.000 neozelandez, ose 260.000 euro në vit, e kjo do të thotë që ky xhest do t'i kushtojë asaj 52.000 euro. Kjo në vetvete nuk do të prek situatën financiare të përgjithshme, por është një mënyrë për të ndihmuar sadopak. Lideria e qendrës së majtë tha sidoqoftë se reduktimi i pagës nuk do të implementohej në të gjithë shërbimin publik, pra jo tek punonjësit e domosdoshëm, mjek, infermier, policë e të tjerë. Zelanda e Re është në mesin e javës së 4 të izolimit nga COVID-19 që ka paralizuar ekonominë dhe më mira janë vendet e humbura të punës. Modeli ekonomik i prezantuar nga Departamenti i Thesarit këtë javë parashikonte se papunësia do të shkonte rreth 26% në skenarin më të keq. Edhe kinemat janë në karantinë, të gjithë filmat janë shtyrë, po ashtu dhe festivalet që ishin planifikuar. Ndjekim Jetona Koçibellin. Aktualisht biznesi i kinemave është ndër më të rrezikuarit, sidomos edhe në rast se nuk ka mënyra të tjera të organizimit alternativ. Ky është një biznes që aktualisht duhet të përballojë kostot edhe natyrisht fitimet të rësisht të munguara. Është një biznes që ka kosto të larta për shkak të mirëmbajtjes. Sigurisht që ata që do ta ndjejnë të parën peshën e riabilitimit pas pandemisë do të jenë kinemat e vogla dhe independente, por në të gjitha rastet situata paraqitet tepër e vështirë. Top Channel bisedoi me disa nga drejtuesit e kinemave në kryeqytet dhe përgjigjja ishte e njëjtë. Ende nuk ka një datë të saktë të rikthimit.
rikthimit. Nuk ka asnjë projekt se si do të jetë ky rehabilitim. Mendohet që mund të vi hap pas hapi, megjithatë edhe rikthimi kur bëhet asnjëherë nuk do të jetë i njëjtë me gjendjen para se të ndodhte pandemia. Filmat janë shtyr në një datë të dytë, ende nuk ka një datë tamam specifike, megjithatë mund të flitet për fundin e nëntorit dhe fillimin e dhjetorit, praktikisht fundi i këtij viti. Ideali do të ishte që rikthimi të bëhej nëpërmjet filmave shqiptar. Disa nga titujt që janë shtyr për në fund të këtij viti apo në fillim të vitit 2021 janë filma si Agenti 007 apo edhe Fast and Furious. Tituj të rëndësishëm këtu natyrisht bëhet fjalë për një situatë të njëjtë në të gjithë botën. Bizneset e kinemas konsiderohen si të mëdha, sidomos kur kanë salla prej 250 vendesh apo edhe më tepër, ndaj si të tilla që prej datës 1 mars punonësit e tyre janë izoluar në shtëpi dhe natyrisht që në rast se kanë mundësi që të bëjnë ndonjë punë mund ta bëjnë vetëm nga shtëpia. Pra, këto biznese presin një vendim tjetër të qeverisë për hapjen e tyre, sigurisht duke qenë konform rregullave dhe duke i zbatuar ato ashtu sikur se janë edhe rekomandimet e qeverisë. Megjithatë shumë gjëra janë lënë pezull, është lënë pezull Tirana International Film Festival apo ditët e filmit francez dhe aty gjerman. Drejtuesit e këtyre bizneseve i thanë Top Channel që janë të gatshëm të rikthehen duke respektuar maksimalisht rregullat e vendosura si distancimi social apo edhe përgjysmimi i kapacitetit të shikuesve dhe të publikut nëpër salla. Gjithashtu ata janë të gatshëm që të bëjnë çdo gjë që të kenë mundësinë që të rifillojnë të paktën gradualisht rikthimin e filmave në mënyrë që kinemaja të mos shkojë drejt falimentimit total.